Armatosur me sende të domosdoshme, syze, kapele, telefona. Ky është lumi turistëve që ka pushtuar ishullin e Santorinit nga gjithë globi. Të gjithë i mirëpresin turistët me buzë qeshje, me varkat gati, anijet kroçer, shezlonget në plazha apo edhe gomerët për të bërë shëtitje për të mos vuajtur tatë pjetat e ishullit magjik. Dhe kur ngjitesh në maj, pamja është thjesht mahnitëse. Kam dashur gjithmonë të vi këtu. E kam patur ëndër që në shkollë të mesme. Disa planifikojnë të gjithë ditën, por orari në pas ditës mbi ishullin e mbushur me shtëpinë ngjyrë bardhë dhe blu, rrethuar nga kishëza të vogla, e rezervojnë për të shijuar perëndimin e famshëm të diellit, për të cilin ia vlen të presësh edhe për orë të tëra. Turistët duket se nuk e kanë problem të ecin gjatë gjithë ditës, shijojnë gjithçka, çdo cep të ishullit, ku kudo gjejnë tabelën respekt. Janë pushimet tuaja, por kjo është shtëpia jonë. I know for a fact that our standards of living has gone down. It's as simple as that. Di të them që po na vështirësohet gjithçka, është fakt i thjeshtë, sepse numri i vizitorëve na është rritur 20 herë. We are on a small island. It has Santorini has a surface of 70 square kilometers. Jetojmë në një ishull të vogël. Santorini ka një sipërfaqe prej 70 kilometrash katror. Infrastruktura jon nuk i ka kapacitetet për të pritur kaq shumë turist pa krijuar një monster. Without creating a monster. Turizmi masiv gjithsesi duket se po shndërrohet në një problem jetik për vetë banorët e ishullit. 20.000 në total. Janë më mirë ato që çdo ditë shën në rrugicat e ngushta të ishullit idilik, me plazhe e kristal e fshatin e zhurmshëm. Santorini is a wonder of nature, is a monument of nature that Santorini është një mrekulli e natyrës, është një monument i natyrës që duhet të mbrohet edhe për brezat që do të vinë. Edhe shteti këtë duhet ta ketë parasysh kur jep leje ndërtimit të reja këtu. Consideration when the state gives a license for construction like that. Vitet e fundit numri i vizitorëve në ishull është rritur frikshëm, duke u shndërruar në një nga shembujt se pse turizmi mund të jap impakt pozitiv në jetën e ishullit, apo në këtë rast edhe negativ sepse banorët nuk po durojnë më. Autoritetet në ishull janë bashkuar me operatorët turistik në kërkesën dhe thirrjen për të mos pritur më kaq shumë vizitorë. I saw a lot of big cruise boats coming to Santorini. Kam parë shumë anije të mëdha të vinë sot në Santorini, që në orën 7, anije pa fund vinin në rreth e qark ishullit. Kishte shumë njerëz. Ndoshta duhet të vendosen disa rregulla për maksimumin e vizitorëve ditor në Santorini, sepse vetëm kështu eksperienca dhe pushimet këtu mund të jenë më të këndshme. Santorini should have so every visitor can have a more pleasant experience. Rritja e numrit të tyre, 3.4 milion vetëm vitin e shkuar sipas të dhënave të bashkisë së qytetit, ka rritur presionin për më shumë infrastrukturë mikpritëse, sepse banorët po rrezikojnë të mbeten pa një dhomë për vete. Madje kanë nisur të flenë vetë nëpër markete biznese për të liruar dhomat për turistët. Isha i përgatitur për këtë që do të gjeja, sepse e bëra kërkime, e dija që ishulli do ishte plot, sidomos me anije kroçer. Kështu që të jemi sinqert me ju, e dija çfarë të prisja që kur erdha në aeroport. Tani autoritetet lokale i kërkojnë qeverisë së Athinës të mos lejojë më rritjen e numrit të shtretërve në ishull, si dhe të vendosë një numër tavan për vizitorët ditor që mbërrin në ishull nga anijet kroçer, nga rreth 17.000 në ditë, aktualisht në të paktën 8.000. Situata aktualisht në ishull po përballet me një ngërç kryesisht infrastruktur. Dhe nuk jemi vetëm ne që kemi biznese, por janë edhe banorët e zonës që po ankohen sepse po na mungojnë edhe gjërat më bazike. Kështu është e pamundur. Edhe drejtuesit e bizneseve në ishull që janë përfituesit e parë nga turistët janë të shqetësuar. Gjorgios Damingos,
që drejton një hotel të trashëguar nga prindrit e tij që në vitin 1980, thotë se numri kaq i lartë i turistëve po shndërrohet në problem çdo ditë më shumë, madje turistët po krijojnë një monster nga Santorini i tyre. Ola burna gjinën, këto 8000 që lemi. Gjithçka është e mundur. Na vijnë gati 8000 vizitorë vetëm nga kroqerat në ditë. Madje sot këtë po diskutonim, kemi bërë llogaritë se sa infrastrukturë kemi për të pritur kaq shumë vizitorë. Në qoftë se shteti vazhdon të ndërtojë, numri i turistëve do të vazhdojë të rritet. Pyetja është, i duam këto para apo jo? Duam të punojmë dhe të sigurojmë të ardhurë apo jo? Sepse mund të kemi një vend të qetë edhe para. Por na duhet edhe infrastruktura e përshtatshme sepse do të psojmë kolaps. Turizmi në Santorini ka eklipsuar pjesën tjetër të Greqisë, ndonse asnjë qytet bregdetar grek nuk vuan. Të ardhurat nga turizmi kombëtar janë rritur me 16% në 5 muajt e parë të këtij viti, sipas të dhënave zyrtare, ndërsa pritshmëritë për këtë vit janë për 33 milion të huaj. Për disa në Santorini më shumë vizitorë janë një lajm i mirë. Në Perëndim, turistët dynden në kështjellën e Ojas. Atje ku gjen një cep për të shijuar momentet magjike. Çdo rrugë mbushet në terraca e balkone. Kamerat janë gati, edhe një gotë në dorë, për të shijuar edhe atë grimc dielli që shuhet dal nga dal në horizont.